Πέτα με πάλι σε άλλη πόλη. Από τώρα βγαζώ σαν υφήση. Mënuja presidenciale, çfarë preferojnë të hajnë liderët? Kur vjen fjala tek ushqimi, edhe udhëheqësit kanë pika të tyre të dobta. Parashihet apo aromës të secilës dorëzohen. Le të flasim për Joe Biden, çfarë preferon ai më shumë? Ai nuk pi alkool ose duhan, dobësi ka ëmbëlsirat. E preferuar është akulloria me gjalp, kikiriko dhe çokoladë. Donald Trump, ish presidenti I Amerikës, nuk preferon ushqimin e shëndetshëm. Ai është fan I mishit, pastave dhe hamburgerëve. Ai gjithashtu lekokën për takot meksikane, peshkun e skuqur, biftekun e pjekur mirë, vezët e skuqura me prosciutto dhe për ëmbëlsirë akulloren me vanilje. Sanduiçi I mbushur me mish dhe djath është I preferuari I Emmanuel Macron. Përbërja brenda njihet ndryshe si schnitzel, pak a shumë si vienezi që I themi në Shqipëri. Megjithatë, Mënuja Macron kontrollohet nga gruaja e tij e cila ia ndan racione dhe eliminon salcat nga dieta e tij. Udhëheqësi I kurrez së periut do djathen tradicional zviceran e mentel, por për shkak të peshës është I detyruar të kufizojë konsumin e tij. Kafeja është gjithashtu në menun e përditshme të Kim, edhe pse nuk do gjeni një dyqan të vetëm kafeneje në Korenë e Veriut, dhe mos të harrojmë pjatën me veçantë nga të gjitha këto, supën me pend peshkaqeni. Po për mbretërishën anglisë, ushimi I saj preferuar është një tortë me çokoladë dhe kanellë, e ndjekur nga një biftek prej mishit të gjahut. Në 60 vite sundim, Elizabeth nuk ka ndryshuar thuajse asgjë në shijen e saj, se thonë që ndryshon me kohën. Angela Merkel preferon gatimet e bëra në shtëpi nga dora e saj. Supa me patate dhe supa me qofte janë të preferuat e saj. Për Krishtlindje, bën gjithmonë patë të pjekur dhe salatë me patate. Barack Obama hante e gjithmonë të njëjtin sanduiç, një klasik. Ai urren pangjarin, por pëlqen brokolin.